A ka kundër? Për të tretin mandat rresht, Fatmir Makolli është zgjedhur në krye të Federatës së Kickboksit të Kosovës. Pa asnjë kundër kandidat dhe pa asnjë vot kundër, Fatmir Makolli mori besimin e delegatëve të Federatës së Kickboksit të Kosovës për të udhëhequr edhe për një mandat tjetër 4 vjeçar. Po më duket tash se zakon pakshte më falënderuan juve shumë për dhe që më atë besimin për me qenë kryetari Federatës së Kickboksit, besoj që unë pa juve nuk më në përnu, asë nuk më jetë për para asë një hapë. Besoj që ta më vesh me juve dhe të jetë që për para dhe ta ngrisëm kickboksin ku e më rejta. I praneshëm ishte edhe kryetari i Komitetit Olimpik të Kosovës, Besim Hasani, i cili e ka uruar kryetarin Fatmir Makolli dhe e ka falemderuar për kontributin e dhe në këtë sport. E di saksisht angazhimin e Fatmirit, sepse është edhe në Komitetin Olimpik dhe vërtet kontributit ti ka qenë jashtëzakonshëm edhe në Komitetin Olimpik. Ju sot ja dha besimin edhe për një mandat 4 vjeçar, po besoj që në ekipin e Fatmirit do të jenë njerëzit të cilët vërtet duan, dinë dhe munden me kontribuim më tepër në mënyrë që ta lartësoni sa më tepër Federatën e Kickboksit, këtë sport të ri përsëris mjaft atraktiv. 14 delegatët nga 7 klube të kickboksit kanë votuar edhe për nën kryetarin e federatës së këtij sporti. Samet Arifi u zgjodh nën kryetari federatës së kickboksit me 11 vota në krahasim me kundërkandidatin Muhamet Muçolli që mori vetëm 3 vota.